Për më shku mja lidhë krytë, mu mërë veshë. Shpërfaqet kriminaliteti Lushtakut, policia e thret në intervistim në Kanosta Phil Smailin. Nuk kaloi shumë kohë prej rastit ku montuan e inskenuan gjithçka që pronarin e shtëpisë që e kishin bllokuar për muaj të tërë, ta ndalonin së kërkuari drejtësi dhe t'jam veshnin diçka krejt tjetër. Tashmë del fytyra e vërtetë e tyre në pa. Betim Lushtaku ka kanosur pronarin e shtëpisë ta Phil Smailin ditën e djeshme. Për këtë policia e Kosovës e ka intervistuar të pandehurin Lushtaku. Rasti është cilësuar si kanosje dhe me këtë është duke u marrë prokuroria e shtetit. Kretë kjo vjen pas inskenimit që është bërë familje Smaili, ku vetë Lushtaku në audio incizimin e siguruar nga Kronika Info, tregon se ishte dërguar nga kryetari komunës e Skënderajt Fadil Nura, që si pas ti mja lidh kryt kësaj pune. Juftojmë të dëgjoni se si vllau i gruas e kryetarit Fadil Nura, Betim Lushtaku, e konfirmon që është nxitur nga Fadil Nura për ta bërë atë gjë. Jeni me qasi shtëpisë, të besojnë kryetari dhe mirë që nështë atë ka që, nështë atë ka që, heshtë nuk e di. Nuk e morë kënë vejtë, jo, ta fetë, malë lojë, nuk e morë. Te e disë që kërë kënë vejtë, ka kënë nuk shumë. E qa të ala ju? Ka zënë tash drejtë, qësë një që? Nuk unë ka thonë diqka alo, po të ka zënë drejtë, qështu qështu, do farë lofësh, ta për me shku, mja lidhë krytë, mu mërë vesh, kam shëket, kam ja... Ta për me shku, mja lidhë krytë, mu mërë vesh,